Allahu akbar. Biofarm Sharri si vitet e kaluara edhe këtë vit ofron kurban për besimtarët islam. Kurbanat mund t'i zgjidhni edhe vetë duke vizituar territoret tona, kurse ne sipas dëshirës mund edhe t'u atherim nga kasap profesionist dhe sipas riteve fetare. Një kurban i gjallë kushton 90 euro, kurse i therrur vetëm 100 euro. Ata mërgjimtarë që nuk mund të vinë këtë vit në vendlindje, vetëm duhet të na kontaktojnë dhe ne përgatisim komplet kurbanin për ta, duke shpërndar mishin tek familjet të tyre dhe ata në nevoj. Kurban bio, vetëm në Biofarm Sharri.